Ti je i sigurt që ky nuk të ka tradhtuar? Unë jam e sigurt, se ai s'është, e di. Ai mbajti pishën ajo. Sos lopën ande mos më ngatro me gratë e tjera. Mami sa ka të hëngur. Burrin e ke dobësuar, e ke bërë një lek burr. Unë rëkoj. Si rënkon se Më në kambët më Ata se në një gjë tjetër. Pse s'martohesh? S'martohesh se s'dua. Më thuaj të vërtetën, pse? Ti kemi kështu si ty, ma. E ka me mua. Po, e dua një kafe turke, e dua nga dora jote. Edhe thonë s'ka djem të mirë, ja. Ashtu se kur i kam bërë unë ato. E mo dema s'ka, tani se s'është turke, dhe ti ne po demi s'ka vajza, jo dema. A ke dem ti? Nuk do. Po e çon lopën. Po më duket se ajo ta bën 8 me 2. Sa më pëlqej këto të Tiranës, jo. Shikoj si janë këta, prandaj nuk gjejnë Jo, këta. kur ty. Se gazmojnë çdo vajzë që shohin. Unë po largohem se ky zotëria dashka nuse vërtet. Ja ti. A je lot, a je mërzit. Pa, pa, pa. I ka fshati këto, a? Pa, fshati i ka. Po mos punoni. Po si të bëjmë ba? Qa të ham, thuaj? Kam ardhur në fshatin? Selcë poshtë. Selcë poshtë. Nuk kam qenë asnjëherë. Unë jam një vajzë që ku nuk shkoj. Po të lumtë. I kam këmbët e forta. Bravo. Mirë bëj, Mirë bëj. gjithë Shqipërinë. A, të lumtë. Po këte ndjem çik mirë se jeni një çik të butë ju. Po të putë. Jeni, e? Mashallah lopa. Çka? Ti del me televizor në atë telefon në televizor? Aty dalun. Kush është kjo? Gruaja. Se mos më bëj ndonjë gjë. Mami sa ka të hëngur. Po ç'pate moj? A është e egër? Do vetëm burra. Ikë, ikë merra dhe ikë. Ha. Moj mos i bërtit burrit ashtu ti. Nuk e përtas burrit të A, thuaj të dua shumë. Lopës. Jo, burrit. Ç'kemi si? Si je? Mirë. Me shëndet. Mirë. Në telefon apo në televizor më shef? Të shoh dhe në telefon dhe në televizor. Po si ke kaluar? Mirë. Me shëndet. Po ç'ka mish. Shumë mirë. Kam mbajt burrin na, se Kam mbajt. burrin e ke dobësuar, e ke bërë një lek burr. Sa haju të haju, sa haju. A si fort, e? Ne që jemi të dobët për zotin. Jemi gjithë me ju. Po, të betojmë Pa, po. ha, Ah, ha, dhe është mirë. Mirë, a? Unë rëkoj. Po ti rënkon, si rënkon se Më na në kambët, më ata dhënë. se në një gjë tjetër. Hajde të vemi në shtëpi, pim një kafe. Hajde. Na jemi gazetar, ja shikon na. Paska djalë. Ka. A? Sa tregomi ai fleshisti. Kush je ti dhe Rusha Kumbla? Ti Rushe Kumbla? E, kjo është që vetëm Kush pleshiste. është? Djali. Djali. Beqare ka. Beqar. Au! Jam jam. Mirë bën. Si kalon? Si je? Mirë. Me shëndet. Mirë. Mirë. Si kalon, e? Unë atje mbaj telefon t'ja dëgjoj zërin asaj çupës. Ë? Ja, a e priste që do të vija këtu? Ja. Vetëm të ty e ma. Aty e mban. a? Ka qenë. Faktikisht ma burrat më kanë qef, jo Po, gra. Ka gra shumë ti. Po ti pse s'martohesh? S'martohesh se s'dua. Më thuaj të vërtetën, pse? Se do ta them edhe unë realitetin si është tani. Po, kanë Se këta thon marto, marto, po nuk e di se si është koha sot. E, le koha njërë, po nuk na qëllon ajo njeriu i duhur. Po e ke kërkuar? Po e kam kërkuar, po nuk. Si e do të duhurin? E, të duhur, si e dua. Ha mo tani dhe ti të mos e do të kulluar, se dhe ne jemi të Jo, kulluar. nuk e duam të kulluar, po Si e do? Po si e do? Si Hmm. ti si më mirë, po Më mirë, po tani e shikoj që ti s'di se çfarë do. Nuk piqen ato, nuk Jana nuk piqen ato karakteret. Karakteret? Ja, këtu është gabim. Karakteret. Sepse nëse i pranojnë njëri tjetrit defektet e gjërat, piqet. I pranojmë, se si Ti si e pjekur? Po, E, me, kjo? me blesëri. Se i kanë ardhur kështu. Se ke marrë me dashurinë? Vajti babi e priti. E priste në oxhak, ta ti. Ti shkërkon një thash më vinje në shtëpi ti thash. Ti vajte ti dhe ai priste atje mi. Burri E hiqte. erdha nuse, kur erdha nuse. Burri Se hiqte. erdhi të mori ai mi. Ç'të mirë të. Ai që bëhesh ashtu si i urtë. Ha. Ja, ja, ja. Edhe rinte këmba mbi këmbë, sa ai edhe i vajte ti. Në janar, unë vi në 18 Po pse janar. budalla ishte ai ditën mes të borës të vinte të merrte. Prit se më vajti syri këtu. Këtu më vajti syri. Jo. s'paski qenë atje? Ku është Gradishti? Që nga na erdhë këtë? Që nga Kriçkova? Kriçkova. Që E një hajde gjithë ulemi për që se që janë ka shumë vapë. Hajde të vapë. Ja ku i ka vend zinxifet, shiko sa, shi sa lezet kanë zonjat këte, shikojini zinxifet. Ato bëhen kështu, zjetë dhe pjetë çaj. Po. Për kollë, për... Ua, më vjen shumë mirë që në familjen e parë që qëndrova në Selc, janë njerëz të qeshur. Ja dhe pet ka ca i fundi. Ku i ka pet ka Ja. E di e që duam. Po pse ke bërë kaq shumë? Oho, po kam bërë tri qisë ka kështu, soj të hapë nga një fëmijë. Fëmijëve, sa fëmijë ka? Tre ditë. Ti kesh me jetë. Po vajzë Një nuk kam e. në Greqi, jo s'kam. Një kam në Greqi, një Se kam di burri. Këtë kam këtu. Këtë ja kam bërë, Hajde. këtë kam këtu. Hajde se me ty e kam punën unë. Hajde. Pa më rri e kam ba mbi këmbë ti mua kur të erdhi nusja nuk shkove ta marrësh vetë. Oh, Ke bërë shtëpinë po gradec, a? Sa vjeç je? 35. 35. Ha. Po hajde martohemi bashkë dhe ti bjem shkurt. Si ta bëjmë, A ke shtëpi? A ke shtëpi? Ca kohë në Pogradec, ca kohë rrim A Tiranë. ke shtëpi? Kam po si s'kam shtëpi. E ke të mirë? Të mirë e kam hyrë. Ah, Okej. Punon? Punoj tash, jam pa punë. A jo, pa punë s'marru. Po të hyj. Mua s'më ke ndjekur ndonjëherë? Të hyj. Jo s'ja kemi treguar babit atë video kështu. Po babit A, ky pse s'ja tregoni nuk jo? Nuk përdor telefon, ai ka alergji telefon. Jo, jo, si ka alergji. Jo, Po nuk u i ta. futen në telefon Zelma. Lloj lloj grashe pa aty. Po, jo. Se a kot jo. Jo, S'do të shohësh gra. Jo. I ka zat ato. Leri këto, po ti kishe zat si ishe me grua. Eh, Më ankua gruaja tha kur ka ardhur tha të më marr, kur jam martuar tha rinte kamba mbi kam te koxhaku tha se erdhi të më Edhe marr. e priste. Kush ta gjeti nusën? Ah, Kush ta gjeti nusën? super fshat. Ishte një. Kjo do të Nurica. Nurica, Nurica. Po këta pse nuk martohen tani këta të rinj sot? Ku ju Qa të thot ai, pse s'martohet? ndryshoi koha, ndryshoi mendje. Ndryshojnë mendje. Tani më mirë, Ndryshuan telefonat, ndryshuan... e ke menduar ndonjëherë ta lësh fare? Jo, Po po se më Jo. bërë. Ta zhuna jo të jetë të gjithë. E njohe zarin ti paleri këto ti. Ti dëgjove zë femret e kush mi vajti burrit. Po jo bresh, po. sa i të zaj shumë, e, I dëgjoj, dëgjoj, do t'i incizojmë çdo gjë. Tani, unë një gjë nuk e kam kuptuar kurrë. Të martuarit na thonë e beqarëve, rrini se jeni mirë. Kur jemi mirë, pse s'bëni dhe ju si ne? Të rini beqar si ne. U martuam, dhe ku do vim beqar më. S'ri do të beqare. S'ri do beqar. si si je beqare? Hë? Pse? Ne jemi, Si? kalojmë kaq kohë një jetë të ta, si? Të ndajemi. Ore më përpara lidheshit edhe nuk zgjidheshit ju, ndërsa tani zgjidhen. Tash i Po, zgjidhen dhe që të aq. Do me thënë jemi budallej thua ti? Thua jo, thua jo. Shpreu. Jo, po, Nuk e marrin vesh dhe ne si jemi kjo kohë kështu Nuk s'po, se ti- marrin vesh. Nuk tim se si të shprehemi edhe ne. E dua një kafe. Po, e dua një kafe turke, e dua nga dora jote. Ja, edhe thonë s'ka djem të mirë, ja. Të bën kafen edhe i shkatët është edhe. Ti spin, as ku se prishe. Po si të pi... Ore, Unë e dua ja si që e ti. kështu e do. Qap kenke. Do. Jam xhelos. Je ti Davet se Jam xhelos unë, po në raste të di unë si je ti, nuk të kam merak fare. Ty të hedhësh, ty të hedhësh në 100 meshkuj ti del. Dal. Sa, se je shkam. Ashtu se e pëlqen mua. Mirë, Jo nga ato mërzhukat. Fëngjilli mbuluar. Rogost. Fëngjilli Ato janë mbuluar. specialist vetë, se kur i kam bërë unë ato. Ha, Je njëshme. Se Më trego, duhet një aleka. dëgja, Speqa. si e kemi? Sokol. Sokol. Më trego një rast kur ke dalë që të zhdukur vajzë e mirë dhe pastaj të ka dalë nga ato. Up, nën rrogos. Jo, unë nuk kam arritur sa të bëhet, po për të dalë kam dalë. Po. Femër, Edhe më kanë trajtuar, pse i kam thënë unë do të të marr, do rrish në shtëpi, do rrish siç je për të qenë. Unë nuk të mbaj pishtën, as ti nuk ma mban. Po. Po do rrish si për të qenë. A, po unë do vazhdoj shkollën, më shkollën ta vazhdosh ti më. Në shkollën do të ndihmoj unë. Po jo unë të të ndjek ty sa herë të duash ti në shkollë, shkollën e kam mbaruar, unë nuk ma do që ti shkollën. Jo, ti të më thuash mua kështu e ditën tjetër, nuk bëhet. Edhe kafe ti donin te turizmi, po te turizmi du çoj unë si. E mirë te dajo, mirë te xhaxhanë, mirë te. Gjithë visin. Aj, do pi. E ti paguaj e ti. Pa pagova unë. Ha. Nuk ka gale 10.000 leka. Aha. Po, një, E tjetra ashtu soj gjende, ajo tjetra sikur çalonte pakës. Sa më pa mua ajo. Tha y, një daju, a tha, po dini një xhiro, tha, dini një xhiro, pini kafe, se s'do pini kafe vetëm me, me neve këtu. Hajde me pi, hajde, thash, ba, ha. U duk dielli. E morën me alla ata që s'ke, ja, ju djali të nga Floria, jos. E pa dhe një tre variante, s'u bëhet. Kur kam patur pastaj kam qenë në punë shteti, kur kam patur variante s'donja unë. Qenë çupka të Se të pëlqente pëlqente vetja. Jo, pëlqente vetja, po, po kjo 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 lirësia ti le të ikë ngriu në pi, në punë me shokët, ha, ha, ik ande për kafe, ik për dreka. Po mirë, edhe me me edhe me femrën ti jesh, mund dalësh me shokët. Në shtëpi po ishte tjetër lirësi, bre, e 26 vjet, 27. Po. Thosha unë se shpejt është. Shpejt, se martova vëlla, se kam binjak këtë. Mm. A ju bën çuna ata ti. Na shkaluan veten edhe, Alessandri ka qenë nga më keq. Më keq. Shita qake se vendoske. Sepse Nëse s'vendos, po duhet njeriu i tu. Sepse shoh shef çdo detaj. S'jam unë as se xhelos çdo njeri është xhelos, po xhelos është mirë kur je xhelos, po jo xhelos në atë gradë. Jo i sëmurë më burr tani. Jo, jo, jo. Tani shiko të them një gjë. Ke shokë, ke shoqërinë, ke do dalësh, nuk të bllokoj unë. Ti e di ku e ke gabimin që the pak më parë, i tha që do vish të rrish në shtëpi. Jo pinci, jo pinci, jo, jo, do rrish në shtëpi, do rrish si njeri, do dalësh, do bësh, jo të do rrish mbyllur, më jo. Ah, jo, okay. jo, jo, po ja sqarova. Ja mhm. sqarova unë. Nëse nuk ra dakord ajo tani? Jo në shtëpi, jo. Jo dhe jo do vazhdoj shkollën, jo do më po presësh. Po shkollën atë jo do më presësh dhe ka qiko, jo të më ndikësh të më bësh, jo të kisha llafosur unë ca llafe kështu. A u kisha thënë aty e njerëzve, ja nuk bëhet. Se nuk ishte aq e keqe. Po ça fjalë kishe llafosur? E kishe, ë? Ça fjalë kishe llafosur ti? jo me që llafosur në llaf, të dine, jo. Ke të ndonjë fjalë lart e poshtë. Kishe qenë ti në Starovë, dhe le, kishe takuar, e ke takuar atë që më hyri. Ishte një, pastaj takove edhe një djalë, ishte me biçikletë, ishte si me penalti. Sarov, ku është Sarov? Ah, po. Po, ah, po, po, po. Që e kishte lënë gruaja, ku ju, ky vetëm e picko, a e kishte pickuar ajo? S'i mbaj mend se kam bërë shumë, Sokol, po këtu në fshat ka ndonjë vajzë? Jo, janë të më për, për mua, ka çupa të Po dhe s'ka, jo. Nuk ka. S'ka, u martua, u martua, s'ka. S'ka këtu në fshat çupa, asnjë çupë s'ka. S'ka, jo. Ore, është keq, dëgjo, se bëjmë shaka, po është keq, e disa çuna kam edhe kështu beqar. Isha dje në një fshat të Devollit edhe një zotëri tha, Lediona tha, është serioze tha, se ne qeshim e bëjmë tha, po janë mbi 40 djem beqar tha. Pse ndodh kjo tha? Se ata ikin jashtë, ndërsa vajzat tha shko bëjnë shkollën, ato nuk e marr këtë pa shkollë. Po, Plus që ka ardhur dhe kjo koha tani që s'ka besim njeri, e kupton? Plus që janë edhe një çik me teka, jemi edhe një çik me teka. Po, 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 ajo. Edhe ndodh kjo që ndodh. Kur isha në punë, sa ato ishin të vogla, 18 vjeç. Po. E, ta ndjekësh thoshte ajo mynin, njerëz të mirë mynin. Ta ndjekësh sa ajo mëson, po ta ndjekësh ti. Nuk kisha dëgjuar ta të tjerë, i ndjekin dhe i ndjekin ja 2-3 vjet dhe ato i lënë. Dhe kishe frikë. Te t'i bëj dhe shkollën unë e të më lej fare. Po, po, plot i kanë lënë. Plot. Po mendonin, e ke parasysh, se jo se s'e donja me shkollë, më mirë ta kisha marrë pa shkollë, e ishin mbyllur ato punë. S'ka vajza pa shkollë tani. Me të vjeç me të mesme me i thane me të mesme me çupë të mira. E pse nuk pranove për këtë? Që të do me shkollë të lartë. E pra me të mesme dhe kur isha unë në punë. Ah, po. Ti shikon shkollën, nuk shikon kështu që ti jetë e bash me Me që trupi ta ketë. Si ta ketë? Ishte njëra nuk qëndronte në këmbë, apo atë atë. Po e shëndoshje më. Ah, shëndoshje, pa nuk nuk bante. Pse s'bante më? Sa mbushte syrin, ë? Hiç. Ta bësh ajo ndjenja tash ja. Ai do ta vësh përpara, ti nga do ta vësh përpara. Ku? S'ta bëri bama. Rita, Rita. Ty, ty ta ka bërë bama? Këtë e, që sefte. Ma e ka që zonjë. Po, sa që sefte, E, e pëlqej. Edhe the kjo, zonja ke për zotin. Ishte ushtar. Duket. Ishte ashtu. Ka pasur flokët unë sa tunjtë. Mhm. Unë i kam të vend, si kam të mit. Ah. Po të kam treguar unë edhe me flokë të Po shkurtra. dhe kam parë me saki, më saki, ka Tash vënë një flokët. ditë unë ata Po ju mua më mbani nëpër gojë më. A shikoj atë përzhit, a shikoj atë përzhitën tash. Po ju mua më mbani nëpër gojë më. Y, ça tash e magjin që e ngrini. Unë të dua. ku Tani ta më do ti apo ajo? Po dhe unë të dua. A po e pra tani. Ta pëlqen zarin unë. Ço atje ta dëgjoj unë. A do do të pëlqente ti isha nusja jote? Të pëlqen dhe se po të shkosh me djalin të shkoni mirë. Këtë do të thënë unë. Le të jetë shukinge ti me Po, unë jam djalin tjetër. Unë jam nevrika. Po le të jesh nevrike ti s'ke punë me mua me këtë. Po edhe me ty merrem unë. Po çka ta do mbosh Do si me ata ty do ta nxjerr. Po të nxjerr. Po do thot fshati, po që ka marrë këtë nuse me barkun jashtë, me flokët e Ne të vena. thonë fashiston se u bën të tara. Sa? Po ti, po të doj çuni, le rrisi. Ta shoh, si të do, unë kam dy nuse të tjera. Hmm. E kam, ai madhi më ka tre dim, ai tjetri më ka dy Po dim. jo, po i qe Nuse mbrapa të thomu. nuses këtu, si pas ka hequr fare. Unë thon, po e qej pas çunit, si ta doj çuni, si të do. Bravo të qoftë që nuk ndërhyn se janë ca zevzeke që ndërhyjnë edhe i fusin në sherr. Jo, 10 vjet nusën e dytë të vëllat e këtij, që janë binjek. 10 vjet këtu nusja, le të thotë çfarë i thash. unë. Ti do na e bësh atë kafen apo? Ha tani. Hajde djali i shtëpisë na bëj kafen. Se, unë i thoshe kështu, Mm. vish më, vish më, ajo zvishte japone. Po vish më japone. Ore, hajde instituti, hajde instituti Sokol. Ti që më kërkon mua të jetë kështu, hajde, hajde, që të jetë femra kështu, të jetë kështu. Rrëzo barku një pastaj kërko femër elegante. Ashtu. Mirë ja bela. Ë, Më tregoni pak për fshatin tani. Mm. Selsa, sa familje kanë mbetur këtu? 50 janë. Ka dhe, fëm, dhe, fëm, dhe të rinj ka, që janë me fëmijë. Ah, nuk janë vetëm pleq, se që Jo, janë ka dhe të çuna që janë të martuar me fëmijë. S'kan ikur, rrinë me për, prindrit. O, Ka, sa mirë. ka. Një, dy. Të kujt janë këto dy çelësa, të vërtetën? Kush është i kasafortës? Ë, Ky i vogli? E. Po ta di ata kisha marrë Po vera. me kyca. Po ky tjetri kujt është? Ka, tjetër janë, në kasolla. Vetëm ti e mban çelësin e kasafortës. Po gruas pse nuk ja lë? Ka blan pak. Pak. E a vetu. Ja, Ta jep çelësin? O, lekët unë i mbaj, komandoj. Ti i komandon. Po ne ku të të Po se mban çelësin kot më? Moj, po si duam me ca leka marrim ne me nga 150.000 leka. I mblidhni? Po ku, ku dalin për të mbledhur? Ha, vem blem ilaçe, blem gjëra, për, sa do që bëjmë, bëjmë së vit sa të tire madhe, ha, se shikon si u bë. Asgjë. A keni ujë? Ku na ka na sollën dhe ata të shtetit. Do me thënë ka ujë 24 orë? Nuk ka, jo, nuk e Me lëshojnë kështu, si me ora. Nuk Me e ora. kanë vënë të sigurt. Se ka dorëzuar ai. E, Akoma. E. Ka shkuar kështu. E tonin ne pe atje ta shofish kur ti kish një cikër na vin që kemi tonin kryesorin, për shembull, që Okej. kemi marrë vetë Po. që tere. E, atë kam lidhje këtë. E kam këtu, e kam brenda në dushët e në lavantriçe. E keni menduar ndonjëherë të largoheni nga se? Po largohemi me e kemi djalin durrës, e kemi na thot mirë është na thot eni me mami, po kemi ikur me se dale njerëz se Nuk ja vërtitemi nga kemi i gjithë. lidhur E, që të lëvizë. Çfarë bën gjithë ditën? Ma trego si e kalon ditën. e lopë vetë. A, po ty lum ajo që do të marr, more vesh lum. Moj vajza, moj vajza. Ja mirë se ju gjeta. A me sa Sa Sokol të hëngsha dasmën, edhe do më ftosh, do më shkruash Lediona, ka bërë dhe kafe, në? Si ca djalë është. Tani, raki apo do me i pije? Unë dua raki. A, bravo, dhe është i vaja. Ah, kështu ka lezet. Ti fshati. Ai gëzuar. Gëzuar. Ai shëndet e gjithë. Shëndet e gjithë të mira. Gëzuar. Sokol gëzuar. Për te shakave një fat i mirë edhe siç e do vet. Dhe ti mbas. Kështu. E do kështu. Gëzuar sa. Edhe me shkop. Gëzuar u sa. Të paçim. Gëzuar kapedana. Faleminderit, gëzuar dhe juve, gëzuar. Tritole bëni këtë raki më bukur. Po ajo bëhet është sa. Shumë e fortë është. Të djeg. Pa po të do të A thua? Po unë në përgjithësi raki që provoj, më duket e fortë. Po tash i duhen çike ujë, krop. Tani, ajo që më bëri përshtypje është se në çdo fshat që shkoj thonin që këtu kanë mbetur vetëm të moshuar dhe nuk ka të rinj. Ti thua që ka, ka, edhe dhe- nuse ka. që kanë Kemi, vendosur të kemi rinj ca, këtu. e, ka, ka ca shtëpi që janë nusët. Ka Këtu te fëmijë ne. të paktën. Kanë fëmijë. Po në shkollë ku shkojnë? Në proptisht. A është sa larg i bie? I, i marrin me furgon e çojnë. Sa fëmijë mund të ketë këtu? Shumë pak. më. Fillorja është këtu, në vjeçari është këtu. A, ka fillore këtu? Që ka okej, në rregull. Fshati i populluar edhe çfarë? Ashtu a? Janë një 6-7 fëmijë Ore, në vjeçare. Ti me qënë se më ke ndjekur mua, atë që ka marrë atë zotrinun që thoshte s'kemi dema në fshat edhe shkonte në, apo është ana tjetër. Na për lopët. E, Ka, ne s'kemi këtu i qojmë në çat. e, bravo, s'keni dema. Ja. S'ban një. Po s'ka lopë këtu me ne, dy tre veta ka lopë këtu. Po si regjistroj të tëra atje. E be, E mo dema s'ka tani se s'është turke dhe ti ne po themi s'ka vajza jo dema. Çuna. Ke, a ke dem ti? Nuk do. Ku e çon lopën? Ku e çon? Po çon mirë e ka. No, po po them si u Ha. kokën sa i tuk shumë jemër. Në më çantë. Edhe sa lek jep ti për të për ta çuar lopën me demin? 15.000. 40 sikur ishte anda, Jo, jo. 15, Me 15. Për 20 tani. 20000 lek. Ne kam bërë tash. Na pra, e shikoj. 10 e 20 është po dai. Lume i çka dem. Ah, ka në më çantë, në më çantë. S'ka lopa. E o gjashit kishe i nusat këtij. Qa mund të ashtu, a? Sa e nasun, edhe ti. Po më duket se ajo ta bën 8 me 2. E ngita e është e ushta, asnjëherë s'ja bëj kurrë. As hyn në akët kur kurrë se bëj zhama. Tani të gjithë kemi nerva. Sa y, a y sa be. Unë kam nerva, pa ju s'ka nerva, është e urtë i qetë e pa. Ah, s'dëgjon tash, po tash s'do dëgjoj, ai kur dëgjonte të vinte. S'dëgjon e unë i thë, unë i thërras, po s'dëgjon, më qa të thash unë? Eh, Ja, po tani po s'dëgjon. Ne njësoj jemi Mosha. në moshën, njësoj jemi në moshën. Mhm. Njësoj, ja një në muajsh me masë me. Njësoj jemi. Gëzuar. Gëzuar. Po neve kemi punuar me çupë. Ne kemi pu, Rinia përpara. ne kemi punuar Martoshin shumë sa më më shumë me të lindin sa më shumë se po na S'ka, zvogëlohet s'ka. popullsia. s'ka fëmijë, s'ka. Këtë e me nga harmonë. Ore ti avash avash erdhe tuti. Sa më pëlqej këto të Tiranës, jo. Nuk jam nga Si Tirana. janë këto, pa le këto të Korçës. Korçës. Se të shohin pasuri, nuk të shohin. Këto të Korçës lere këto. Ishe e pak. Këtë çelësin e ka ky, po ta kishe ti vallai mund ta mendoja një herë. Aty janë një 15. Këtë na tjetrin, Ky ky i vogli tha e ka të gjitha ato. Aty 15 i kam i vetë, nuk janë me i vetun atje. I kanë të ndara E jemi të ndara dhe i kemi futur në përpoqe. në përpoqe. Që mos prishen. Po do. Tani, Pak kemi futur në bankë. tani. Që- Troc, shkurt, bukur, pastër për djemtë e sotëm që nuk gjejnë nuse kur një ndër ta je edhe ti. Mi thuajnë çik me radhë pikat pse nuk gjen. Se nuk një nusa. Një, Po tash i ku koha dhe unë nuk dua më. nuk do më. Ja. Qa defekt shef të këto femrat e sotme? Po çfarë defekti? Dhe më femrat e sotme shumë të mira janë, po s'ka ndonjë. Fajin e Si- keni ju. Si, kush kanë ka atë të saj. Po të tërë të pastër nuk janë. As Okej. unë s'jam, as unë s'jam. Bravo. Atëre, çfarë pretendimesh ke ti? Jo, më s'kam unë asnjë pretendim. S'kam. Po pse nuk gjen? Po do ta gjejmë, be, do ta gjejmë një. Po jo, pse nuk e ke gjejmë një gjetur? kështu si ty, ma. E ka me mua. ma. Kujt i ka ngjarë se ti e burri u? Ta thash, Lediona, ta thash. E, Nuk se Allegro, më nuk do të mas. Po ka ma Allegro tani. Koha, koha ka ndryshuar, do të jesh Nuk. çikë i lëvizur. Nuk më dua. Do ta pranoje nusën e djalit që të pinte cigara? Ah, të sa Po do. le të pije, po. Do pi. Mirë se nuk e bën. Ja. Nuk bën. Nuk bën. Ëh. As- Do ta doje nusën e djalit të pinte deri në orën 12 të drekës? Ëh. Pastaj çoje këtej. Mm. Në këto të Rusia kishin çarë ferrat në në Grajdishtë. Po, Që të ketë të grisura pantallonat. Po në të ketë me në të ketë, nuk bën shamata. Ajo as për Jo, të. ajo Po thuaj le të ketë se dua, shiko gruan tënde. Po jarda, po është këtu për të puna. Është e dimi këtu. Nuk e mba kalapuriq, po kam kalu. Jo, jo fare, po të më, po të më ketë mua afër ama, ndërsa po mos jetë më e ka zot ajo. Po mirë, Ti ngresh këtej ti. Pas burrit, jo ti të vetë. Po mi me do dalë edhe vet. Po le të dalim më, po jo, Ande. lakuriq e kam këtë. Ande kemi njëri këtu ne thotë të piskon gjarpër ande. Ande. Po edhe gjarpi i botës ka gjë. Po, ti- po ti je zonjë, je zonjë. Nuk të, të nuk të ruajnë asnjëri. Dhe asnjëri nuk të kap me zonjë. Dhe si thua kam 15 ditë ky djalë beqar. Sa vjet ke që punon me të? 15 vite kam, e kam një nga kolegët më të mirë. E, Dhe dëgjoj çdo njeri e ka E, këtu. këtu, e, zonjë. Nuk është as ti thua ti mos e bëj këtë. As, Patjetër që veshja është edukat dhe tregon dhe karakterin e po, njeriu. Po. Ti je i sigurt që ky nuk të ka tradhtuar? Unë jam e sigurt, se ai s'është, e di. Ku e di ti? Unë e di, se unë e njoh. E ngas nga një runi, tha mundem me ta solli vonë lopën edhe ba aty është një fshat më ande për mata. Tha mundem dhe i ka ardhur ajo e Omezhit, Aha. edhe ka futur në ato bunkeret e, e Enver Hoxhës, Oh, i prishëm ato. oh, oh, oh. Po tash s'ka bunkere, po ka sa ishte. Ka pasur shumë. Po, ka pasur shumë. Ka pasur shumë, se unë Ma tha njëri dje mua burrin së grua se kam tradhtuar tha kur i janë Greqi, se ç'a do bëja unë tha. Po donin të priste gruan, ai do të vinte. Po gruaja pse e preta Ka tha? ande, ai mbajti pishën ajo. Po. Ai, Asaj. Nuk është e mirë. Ajo varet po si nuk varet si e ka patur rrjetin ajo. A që e di ka- si që e jam ka unë pritur. jam me këtë, nëse nuk të ecën muhabeti me atë që ke lere dhe vazhdo jetën më burr. S'ka, jo, jo. Po. S'ka as me Po zor fare. tani pra, Edhe më mirë me paqe. me paqe. Po, Vallai dash ma s'pëlqen këto anët e tua. s'më pëlqen Deri këto të deri këtu. grisura. E, këto të grisura. E. O i qifa. O mos i vish, a? A shi që bëjnë këta, prandaj nuk gjejnë këta, e shiko si flet ai gjithë kompetenca. Jo, jo, tham për atë që i Ty të vjen Tham zor për kur atë e që këte thua një Greqi u fjalë e moj. ul kokën. Shikoj si janë këta, prandaj nuk gjejnë Jo këta. për ty. Se gazmojnë çdo vajzë që shohin. Po fluturon, po fluturon. Fluturojnë pra. Ka kufi. A bravo. Thuaj dy fjalë. Çdo gjë ka kufi. Si ku erdhi ul? Po, po, ashtu. Si si rriti ti rri kështu, nga që je. E, më ta afrohet këtë gjë. A që. Ti grisin qosh me gjë. Pinçik, pinçik, pa pra mirë. Jo, jo. Të të pinim dërmë 101 neve. Jo, 101 spiun, vallai ne e kemi me dy këmbë, ke ardhur, dy gota dhe hajsh net. E, po të drejtën ku djalë, ma po nënos. Pe Korçe, i ke prindrit e? Këtu e kemi në Selc. Po e mbyllim këtu këtë material me këtë familje të mrekullueshme që për te të vërtetave bëjmë një çik humor sepse kështu duhet. Unë po largohem se ky zotëria dashkanuse vërtet. Çka ke bërë drekmi? Ja te makarona. Makaronat i ka bërë djali. E po, unë s'bëra. Ty edhe gatuan. Gatuan. Ta, ta, Po ti nusja do ta kesh terezi më burr, se nusja mund të fle, mund të rri, gatuan ti. Rri ajo vetë rri të flej. S'ka e vrasim mendjen fare. Nuk e vret para? Jo, jo, jo. hiç, hiç, Ai më leri këto ti. hiç, hiç, s'e vrasim mendjen. A, sa nge ti, jo. Këto ti. Se më Tamam. mere karamele. E të ti djalit një rrugë. Gëzojnë shumë të Ojle, përcjellësh. Hajde. E të ti djalit. Dalin dhe aty. Mollën e ke. Ne e kemi zakon, a nuk jeqin zakone që do ta përcjellim mikun Po, deri po, po se na Ja. kthehet gjinde. na kthehet, pra kemi frikë se na kthehet sa sërish. Kthehet gjinde. O ky rrushi sa i mirë. Ha, merr një rrush. Hajde moj se bolle kam këto. Po kur ziheni me njëri tjetrin, Ha çfarë? si ja bëni, kush bërtet më shumë? Unë. Nuk bën hiç. Ti s'bën shama. Lere të plas aty edhe. Ka ardhur Rama ju ka dhënë të drejtë femrave sot. Që Po, që- se qenë rapi, pa. na i dha, na i dha të Ikën në drejtën burg. Jozefi. Jozefina. Jozefina, ajo, ajo. Ajo i bëri gjitha. Ore, a ka ndonjë vezë këtu? Ha, ka, do? a? Po, e dua. Ha, aty s'ka, jo, kam këtë. Ku jam? Prit të marr një vezë. Hajde të fut këtë nga, këtë nga, ta shofish cenet këtë të fshatit. Ha, Marr me ca vezë të ikim. Ca. Dale, se Një mos më të- do marr. që që kanë dy pula këtu pjellin, të thirren nga sytë këtë. Jo, jo, ashtu kam frikur. E për... Ja ku ka vezë këtu. Prit, prit, prit. Hajde nga avash, hajde nga avash. Ja ku i kanë koshat pulat. Ja ku i kanë vezët. Ua, si kanë bërë vezë. Ha. Ah, sa bukur. Vezë bio. Ha. Dhe më, Ja. Dy po. U prit se po na shikon kjo. se do na hidhet aty. Po hidhen këto sepse nuk duan që t'ja prishësh Ja reatin, a? qepët si i kanë bërë. Edhe qepët, bravo. Do qepë. Po që i dua qepët se aq janë. Domatet në Tiranë është 800 lekë kilja, ndërsa këtu në Korçë është 3 kg 1000 lekë. E kuptoni çfarë ndryshimi ka? Ah, po dhe në Durrës shtrenjtire e madhe, Shumë kam shtrenjtë. djalin, shumë shtrenjtë. Është vështirë për të jetuar Nesër ande, po më tha çfarë të do vi. bëjmë? Do vi nesër një copë Me kë shkon më shumë, me nusen e madhe apo me të voglën? Unë i kam të dyja tikura, po me të dyja, të dyja shkoj, i kam shumë Çik të më mira. Më çik me këtë voglën, se më ndjen ti më shumë këtu. Jo se se dua Se je të lidhur madhe. më shumë. E, 10 vit këtu. Ah, po. 10 vit ndjen këtu me mua ajo. Tash i ka një 3 vjet që i ku Durrës djali. Kur ta martosh djalin do më ftosh në Do dasëm. të ftoj të si të parë. Krushkë e parë. E kush këto të çoj? E, që Po s'të çova. Jo, jo, s'jam. Gjithë të mira. Ai do të mira, do Ma mbaj mbaj zonjën mirë. Kjo do mbaj fustanë me tërë po. Krushkë me krushkë, Dhe i tip. krushkë do të çoj. Krushkë të Krushkë parë. me nuset e mia do të çoj krushkë. Krushkë. Mm. Do thonë kush është kjo? Ta le të jetë kush të çka Nuk japin llogari fshatit. A merren me thashetheme këtu? Po merren. Me çdo fshat merren. Të të të. Po një çik thashetheme edhe unë dua të merrem. Po. Ti Ti Kur të çosh lopën ande mos më ngatërro me gratë e tjera. Betohu për atë lart. Oh. Sa i mirë. Shi sa i mirë, jo, se ka vrarë Perëndia ata. Është i drejtë. A është i drejtë, po. Je ti kështu. Nga ke ngjarë që je kështu? Nën të. Nën të, nën të. Edhe ka pa një femra që të gjejnë. E mbyllim këtu. Hajde bre. Jeni shumë të mirë. Ha. Mirupafshim nga Mirupafshim. Selca. Na kënaqe me na kënaqe.